Një vogëlush vetëm 3 vjeç, Alfie Lamb, gjeti vdekjen i mbytur dhe i shtypur nga sedilja e makinës së të dashurit të nënës së tij, Stephen Watterson. 25 vjeçari anglez akuzohet për vrasjen e vogëlushit bashkë me nënën e tij, pavarësisht se kanë mohuar vazhdimisht çdo përgjegjësi. Watterson ishte ulur në vendin e pasagjerit dhe rezulton që ta ketë ulur 2 herë sediljen duke i shtypur fytyrën vogëlushit, aq sa i bllokoi frymën qëllimisht. Gjithçka pasi fëmia qante dhe kërkonte të ëmën Adrian Hoare, 23 vjeç. Edhe ajo ishte në makinë ato momente dhe po hetohet për shkak se nuk ka ndërhyrë për të shmangur tragjedinë, duke u akuzuar për vrasje me dashje. Ndërkohë, teksa fëmia luftonte në spital mes jetës dhe vdekjes në një spital në Londër, Watterson çatonte dhe flirtonte me 4 femra të tjera.